Media shtetërore në Siri thotë se forcat rebele po evakuohen nga Guta. Presidenti Trump bën thirrje për ligje më të rrepta për imigracionin. Kina rrit me 25% taksat ndaj importeve amerikane. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni disa reagime nga analistët në Shtetet e Bashkuara pas aktit të deportimit të 5 shtetazve turq nga Kosova. Udhëheqësit më të lartë të vendit kanë kërkuar hetime gjithëpërfshirëse, ndërsa opozita kërkon ngritjen e një komisioni parlamentar që do të hetonte të gjithë operacionin dhe pasojat e tij. Do të kemi edhe një kronik nga Kuksi, 2 ditë pas protestës së banorëve lidhur me pagesën në pikalimin kufitar mes Shqipërisë dhe Kosovës. Media shtetërore në Siri thotë se grupi më i madh i forcave rebele që kishte kontrollin e Gutas, qytetit në lindje të Damaskut, ka filluar evakuimit nga kjo zonë e fundit nën kontrollin e forcave antiqeveritare. Sipas njoftimeve, autobus me antar të ushtrisë islamike po i merrnin njerëzit nga qyteti i rrethuar Duma për në Xharablus, në Sirinë veriore. Rimarrja e kontrollit të Dumës do ta rivendoste qytetin lindor të Gutës përsëri nën kontrollin e qeverisë së presidentit Bashar al-Assad për herë të parë që nga viti 2012. Veç rrethimit shumë vjeçar të Gutës lindore, forcat proqeveritare kanë kryer një ofensiv 6 javore për të rimarrë kontrollin e rajoneve ku janë vrarë rreth 1600 civil. Për të dytën ditë rreshtazi, presidenti Trump shprehu sot kritika të ashpra në Twitter ndaj imigracionit të paligjshëm në kufirin jugor të Shteteve të Bashkuara me Meksikën, duke thënë se vendi po grabitet nga emigrantët. Ai është shprehur gjithashtu kundër programit DACA që hyri në fuqi gjatë administratës së ish-presidentit Barack Obama, duke u dhënë mundësi fëmijëve të sjellin në mënyrë të paligjshme në Shtetet e Bashkuara që të vazhdojnë të qëndrojnë, studiojnë dhe punojnë ligjërisht në vend. Agjentët e rojes së kufirit nuk lejojnë të bëjnë siç duhet punën e tyre për shkak të ligjeve qesharake liberale si Cap dhe Liro, shkruante zoti Trump në Twitter të dielën në mëngjes. Presidenti tha se karvani imigrantësh të paligjshëm po hyjnë në turma përmes kufirit, një pohim i ngjashëm me një titull për një editorial në kanalin Fox News. Në një tjetër mesazh në Twitter, zoti Trump fajsoi Meksikën se ka bërë pak ose as pak për të ndalur rrjedhën e emigrantëve në Shtetet e Bashkuara dhe paralajmëroi se do të ndalte marrëveshjen për tregtinë e lirë të Amerikës së Veriut. Ndërsa hynte në kish pranë rezidencës së tij në Florida për shërbesën e Pashkëve, zoti Trump vazhdoi me të njëjtin ton si në deklaratat e tij të mëparshme në Twitter. Meksika duhet të na ndihmojë në kufi, nëse nuk na ndihmojnë është për të ardhur keq. Shumë njerëz po hyjnë sepse duan të përfitojnë nga DACA dhe do të shohim se si do të vazhdojmë. Ata kishin një shans të madh dhe demokratët e humbën atë. Ata kishin një shans shumë të mirë, por do të shohim. Programi DACA hyri në fuqi gjatë administratës së ish-presidentit Barack Obama, duke u dhënë mundësi fëmijëve të sjellë në mënyrë të paligjshme në Shtetet e Bashkuara që të vazhdojnë të qëndrojnë, studiojnë dhe punojnë ligjërisht në vend. Administrata e presidentit Trump i dha fund programit në shtator, por i dha afat Kongresit 6 muaj që të hartonte një plan të përhershëm për përfituesit e tij. Zoti Trump kishte thënë fillimisht se do të binte dakord për masat mbrojtëse për personat e përfshirë në DACA, nëse Kongresi miratonte fonde për një mur të propozuar për kufirin jugor të Shtetet Bashkuara me Meksikën. Me gjithë përpjekjet e demokratëve, buxheti i fundit prej 1.3 trilion dollarësh nënshkruar nga zoti Trump javën e kaluar nuk përmendte masa mbrojtëse për të ashtu quajturit ndërrimtar. Gjykatësit federale kanë urdhëruar administratën e presidentit Trump që të mbajnë në fuqi disa pjesë të DACA-s, ndërsa sfidat ligjore kalojnë përmes sistemit të gjykatave. Kina ka rritur me 25% taksat ndaj importeve amerikane për produkte ushqimore si mishi i derit, frutat dhe mallrat të tjerë, duke çuar shifrën e përgjithshme të taksave në 3 miliard dollar. Tarifat që hyn sot në fuqi i bëri të njohura mbrëm Ministria e Financave e Kinës përmes një deklarate ku thuhej se ky vendim ishte përgjigje ndaj rritjes së menjëhershme të tarifave amerikane ndaj çelikut dhe aluminit kinez që hyn në fuqi më 23 mars. Kina publikoi listën e mallrave amerikan që do të preknin tarifat e reja po atë ditë. Ministria e Tregtisë e Kinës tha përmes një deklarate sot se po i pezullonte detyrimet në Organizatës Botërore të Tregtisë për paksimin e tarifave ndaj 120 mallrave amerikan me styre frutat dhe gazi etanol. Taksat e importit ndaj këtyre produkteve do të rriten edhe me 15% të tjera. Tarifat e reja kineze vijnë si një veprim hakmarrës pas shkallëzimit të mëtejshëm të tensioneve tregtare mes Pekinit dhe Washingtonit.
Analistët e ekonomistë thonë se nuk ka për të patur ndikime të menjëhershme nga tarifat e reja, por investitorët druan se grindje tregtare mes së dy vendeve mund të dëmtojnë tregtinë botërore dhe përrjedhojë edhe rritjen ekonomike. Ndërkohë, presidenti Trump po përgatitet të vendosë tarifa me vlerën e 50 miliard dollarëve ndaj mallrave kineze si ndëshkim ndaj Pekinit për akuzat se Kina ka kryer vjedhje intelektuale ndaj Amerikës, një akuzë që Pekini e mohon. Këtë javë, Shtetet e Bashkuara dhe Korea e Jugut filluan manovrat e përbashkëta ushtarake të përvitshme, të cilat ishin shtyrë për shkak të zhvillimit të lojrave olimpike. Manovrat janë kufizuar për sa i përket përmasave si një gestë për të lehtësuar bisedimet që do të jepnin fund programit bërthamor të Koresë së Veriut. Korespondenti i Zërit Amerikës Brian Padden njofton nga Seuli se dhënia fund e këtyre manovrave ushtarake dhe pranisë ushtarake amerikane në Kore mund të bëhet një faktor kyç në negociatat e pritshme. Manovrat e përbashkëta ushtarake të këtij viti do të jenë të ngjashme me ato të mëparshmet, me pjesëmarrjen e 23.000 trupave amerikane dhe 800.000 jugokoreane. Manovrat do të zhvillohen si në fushë betejë, edhe në kundër përgjigjen e simuluar kompjuterike të një sulmi nga Korea e Veriut. Këtë vit theksi po vije tek manovrat mbrojtëse, ndryshe nga më parë kur operacionet sulmuese vinin në shënjesër udhëheqjen e Penjanit. Po ashtu në manovra nuk pritet të përfshihen avionet dhe aeroplanmbajtëset me kapacitet bërthamor. Zvogëlimi i përmasave të manovrave duket të jetë një veprim i përkohshëm por të ndikuar pozitivisht tek qasja diplomatike me Korenë e Veriut, ndërsa kjo e fundit hoqi dorë nga kërcënimet me raketa dhe prova bërthamore për të angazhuar në bisedime të ardhshme me Seulin dhe Washingtonin për të hequr dorë nga armët bërthamore. Por ka shqetësime se kufizimet e mëtejshme dhe shmangja gradualisht e manovrave të përbashkëta mund të bëhet një pikë kyçe negociatave bërthamore. Për të arritur përparimin e bisedimet bërthamore, Korea e Jugut do të duhet që disi të ula apo madje të anullojë manovrat e përbashkëta ushtarake në të ardhmen. Udhëheqësi i Koresë së Veriut, Kim Jong-un, hoqi dorë nga kundërshtimi për manovrat, që Penjanin të kaluarin e ka quajtur prova për pushtim, ndërsa u takua me një të dërguar diplomatik nga Seuli. Udhëheqësi koreano verior, ashtu tha se edhe një fund e kërcënimit ushtarak ndaj Penjanit, që në të kaluar nënkuptonte që të jepej fund pranisë ushtarake amerikane në Kore, do të jetë një kusht kyç për çarmatimin bërthamor. Korea e Veriut shprehon një pikpamje të qartë në heqjen dorë nga armët bërthamore, duke thënë se nuk ishte nevojshme mbajtja e programit bërthamor, pra aq sa nuk do të kishte kërcënim ushtarak ndaj vendit dhe regjimi të ishte i sigurt. Presidenti jugokorean, Moon Jae-in, është përpjekur të tregohet i ekuilibruar në marrëdhëniet me Veriun, ndërsa ruan aleancën ushtarake me Shtetet e Bashkuara. Presidenti amerikan Donald Trump, i cili ka premtuar ta vazhdojë presionin maksimal me sankcione ndaj Penjanit dhe gatishmërinë për të përdorur forcën ushtarake nëse nevojitet, po ashtu ka treguar fleksibilitet, si në pranimin e takimit me udhëheqësin koreano verior, Kim, dhe duke pranuar kërkesën e udhëheqësit koreano jugor Moon për të zvogëluar spektrin e manovrave të përbashkëta ushtarake me qëllim për të dhënë një shans diplomacisë. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov la të kuptohet të hënën se qeveria britanike mund ta ketë helmuar ish spionin e dyfish Sergej Skripal me qëllim që të mbulonte vështirësitë që lidhen me Brexitin. Britania ka këmbgulur vazhdimisht se qeveria ruse qëndronte pas helmimit me agent nervor të ish spionit rus dhe vajzës së tij më 4 mars në qytetin Salisbury të Anglisë, një akuzë që rusët e kanë mohuar me forcë. Në të kundër, zyrtarët rus dhe televizioni shtetëror rus kanë paraqitur teori të ndryshme për të shpjeguar helmimin. Kosova është një nga vendet e rajonit që është nënshtruar trusnis për arrestimin dhe dorëzimin e përkrahësve të klerikut turk Fethullah Gulen, të kërkuar nga Ankaraja. Marrëdhëniet e cilësuara si të mira ndërmjet të dy vendeve u acaruan ditët e fundit për shkak të kritikave të ashpra të presidentit turk ndaj kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili shkarkoi 2 zyrtar të lartë të sigurisë për shkak të arrestimit dhe deportimit të 6 shtetasve turq në një operacion që ende është i mjegullt. Udhëheqësit më të lartë të Kosovës kanë kërkuar hetime gjithëpërfshirëse, ndërsa opozita synon një komision parlamentar që do të hetojë gjithë operacionin dhe pasojat e tij. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu.
Kosova është bërë javën që janë pas vendi vetëm i rajonit që u ka dorëzuar autoriteteve turke të kërkuarit për lidhje me klerikun Fethullah Gulen, të cilin Ankaraja akuzon për përpjekjen për grushtetin në korrik të vitit 2016. Që nga ajo përpjekje, Turqia ka shtuar kryqëzim mbi Kosovën, por edhe vende tjera të rajonit, ku fondacioni i Gulenit drejton rreth 40 shkolla, përfshirë 15 institucione në Bosnjë, 12 në Shqipëri, 7 në Maqedoni, 5 në Kosovë dhe 1 në Serbi. Operacioni i arrestimit dhe deportimit të shtetasve turq la pas vetës shumë paqartësi dhe nxiti reagimit organizatave për të drejtat e njerëzit që tërhoqën varrëritje në pasojat për të deportuarit, por edhe për Kosovën në proceset integruese. Udhëheqësit më të lartë të Kosovës urdhëruan hetimet gjithëpërfshirëse në të gjitha institucionet e përfshira në operacion, ndërsa pohuan se nuk ishin dieni për të. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, vendosi shkarkimin e ministrit të brendshëm Flamur Sejfaj dhe shefit të agjencisë zbulimi Dritongashi dhe ritheksoi në disa raste se nuk ishte qenë fare i informuar për veprimet e institucioneve. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se ishte i zhgënjur me operacionin, por kërkoi që të priten hetimet para se të bëhen çfarë do përfundimesh prej tij. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e sulmoi në 2 raste kryeministrin Haradinaj. Të shtunën ai tha se kryeministri i Kosovës do të paguajë për qëndrimin ndaj operacionit. Të dielën e cilësoi të turpshëm këtë qëndrim, ndërsa falenderoi presidentin e Kosovës për operacionin. Deri më tani, ndaj sulmeve të presidentit turk ka reaguar vetëm kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, i cili është prehur i befasuar me deklarime të tilla dhe ka nënvizuar se Kosova nuk u nënshtrohet rysnive nga jashtë. Partitë opozitare në Parlamentin e Kosovës janë vënë në përpjekje për organizimin e një seance të jashtëzakonshme lidhur me këtë operacion dhe një pjesë e deputetëve opozitar janë të bindur se presidenti Hashim Thaçi qëndron prapa tij. Opozita do të kërkojë ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për të identifikuar siç thon shkelësit e kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Vëzhguesit thonë ndërkëtë se autoritetet e vendit duhet të mbajnë një qëndrim të bashkënduar përballë kritikave të Turqisë dhe njëkohësisht të ndjekin politikat e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të Bashkimit Evropian, të cilat nuk i deportojnë shtetasit turq të kërkuar nga autoritetet turke. Turqia është ndër aleatet të rëndësishme të Kosovës që kishte njohur ndër të parat pavarësinë e saj të shpallur në shkurt të vitit 2008. Ajo është një nga investuesit që kontrollon kompanitë kryesore në vendin e varfër, përfshirë aeroportin e vetëm në vend dhe sistemin e furnizimit me energji elektrike. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Do t'ju njohim tani me mendimin e disa ekspertëve amerikanë për këtë çështje. Fillimisht analisti Daniel Server, studiues në Qendrën për Marrëdhënie Transatlantike në Universitetin Johns Hopkins, tha sot për Zërin e Amerikës se reagimi i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan pas deportimit të shtetasve turq nga Kosova është shqetësues, por në vazhdon e prirjeve të tij brenda vendit dhe jashtë tij. Zoti Server tha se lidhur me rrethanat e deportimit, do t'ishte mirë të priteshin rezultatet e hetimit. Ta ndjekim. Analisti Server tha se zoti Erdogan përbën shqetësim për shumë amerikan, jo vetëm për këtë arsye, por edhe të tjera, përfshirë një sjellje gjithnjë e më autokrate. Pra po, është shqetësuese, por të them të vërtetën, nga perspektiva amerikane është një çështje me rëndësi relativisht të vogël, krahasuar me shqetësime të tjera lidhur me Erdoganin, rojat e sigurisë të cilit rahen demonstrues në Washington. Ka shumë gjëra që janë të gabuara në mënyrën se si po sillen autoritetet turke. Zoti Server tha se Turqia ka luajtur një rol pozitiv në Ballkan, veçanërisht në vitet 90 dhe 2000, por shqetësimi im është se gjithnjë më shumë Turqia duket se po ushtron ndikimin e saj përmes lidhjeve me vllazërinë muslimane. Ishte një kohë kur Turqia donte të kishte marrëdhënie të mira me të gjithë në Ballkan dhe mbi ato baza bëri biznese tregtare. Ajo që shoh tani është një sjellje ndryshme e Turqisë, e cila më shqetëson. Duke analizuar ngjarjen e fundit në kontekstin e masave të Turqisë, pas asaj që zoti Erdogan e ka konsideruar si tentativë për grush shteti të lëvizjes së Fethullah Gulenit, zoti Server tha se masat kundër mbështetësve të tij janë të tepruara. Nuk jam shumë i sigurt për këta individ në Kosovë, por masat pas tentativës për grush shteti janë shqetësuese për Washingtonin dhe për çdo që beson se të drejtat e njerëzit janë të rëndësishme. Analisti amerikan tha se OSBE-ja, vetë Bashkimi Evropian dhe NATO-ja duhet të jenë të gjitha të shqetësuara për drejtimin që po ndjek vetë Erdogani dhe drejtimin nga po e çon Turqinë.
Ndërsa përsa u takon deportimeve, zoti Server tha se presidenti Hashim Thaçi kishte bërë të qartë se sipas tij, ata ishin për zëm për shkak të aktiviteteve të palishme brenda Kosovës dhe shton se para se t'jap një gjykim përfundimtar, ai do të donte të priste përfundimin e hetimit dhe një raport zyrtar, sidomos në kushtet kur kryeministri Ramush Haradinaj thotë se nuk ishte në dijeni të asaj që po ndodhte. I'm not going to judge what Prime Minister Haradinaj does. Nuk do të gjykoj se çfarë bën kryeministri Haradinaj. Sipas tij ishte veprimi i duhur dhe do të shohim nga hetimi se cilat ishin bazat për këtë veprim. Por nëse e kuptoj siç duhet, të paktën për shërbimin e zbulimit duhet firma e presidentit, tha zoti Server. Për Zërin e Amerikës, Keta Kostreci, Washington. Analisti tjetër për çështjet e Ballkanit, Ross Johnson, thotë se deportimet ishin të parregullta dhe të palishme. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai thekson se qeveria bëri veprimin e duhur, duke shkarkuar ministrin e Brendshëm dhe shefin e Agjencisë Kombëtare të Inteligjencës. Presidenti turk thotë se zoti Johnson ka shkuar tepër larg me komentet e tij për qeverinë e Kosovës. A bizarre course of developments. Obviously they were improperly deported. Një zhvillim i çuditshëm, natyrisht ata u deportua në mënyrë të parregullt. Kryeministri dhe presidenti nuk mund të bënin gjë tjetër përveç shkarkimit të ministrit të Brendshëm dhe shefit të Agjencisë Kombëtare të Inteligjencës. Ky ishte një deportim tepër i parregullt dhe i paligjshëm i shtetasve të huaj, pavarësisht nëse ata ishin të angazhuar apo jo në aktivitete të paligjshme kundër shtetit turk. Kjo nuk duhet bërë. Zoti Erdogan ka shkuar tepër larg duke kritikuar qeverinë e Kosovës për këtë. Megjithatë, kjo është një sjellje tipike e tij, kështu që unë nuk jam as pak i befasuar nga kjo. This is typical of his behavior though around the world, so I'm not surprised at all. Zoti Johnson theksoi se incidenti nuk do t'i shkaktoj probleme Kosovës në raport me Bashkimin Evropian. I don't think this particular incident changes that one way or the other. Nuk mendoj se ky incident do të ndryshojë gjërat. Nëse ministri i Brendshëm dhe shefi i kundër zbulimit do të qëndronin në detyrë, kjo do të shkaktonte probleme në diskutimet me Bashkimin Evropian. Përndryshe, unë shpresoj që kjo do të jetë histori. Otherwise, I think, hopefully it's history. Pas protestës të shtunës, kur banorët të Kukësit pas përplasjes me forcat e policisë, dogjën dhe dëmtuan vend taksimin në rrugën e Kombit, si dhe pas protestës së dieshme kundër arrestimit të disa prej protestuesve, sot situata në Kukës duket e qetë. Automjetet lëvizin lirisht në të dy anët e rrugës së Kombit, ndërsa përpara komisariatit të policisë nuk ka prani të shtuar të qytetarëve. Por përfaqësues të shoqërisë civile u shprehën sot për mungesë të dialogut nga ana e qeverisë. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Plum Sulo ishte sot në Kukës, ku përgatiti kronikën. Qarkullimi i automjeteve udhëtarëve këtu në rrugën e Kombit sot duket normal, por gjurmët e protestës së të shtunës, ku disa qindra banorë të Kukësit protestuan kundër taksës kalimit, janë ende të dukshme këtu në afërsi të tunelit të Kalimashit. Në vend taksimi tashmë të shkatëruar, automjetet kalojnë lirisht, ndërsa pak punëtorë të kompanisë koncesionare po vazhdojnë disa punime anësore për rreth vend taksimit. Një patrullë vetme e policisë së rendit drejton qarkullimin e automjeteve që përshkohen në të dy anët të rrugës së Kombit. Gjurmët e djegjeve dhe shkatërimit janë ende të freskëta, megjithëse kanë kaluar 2 ditë nga protesta banorëve të Kukësit. Vend taksimi ndodhet vetëm pak kilometër larg tunelit të Kalimashit në drejtim të qytetit të Kukësit dhe me çka shihet është një ndër investimet më moderne të kryera ndonjëherë në sistemin rrugor në Shqipëri, duke u përgjigjur standardeve të vetë rrugës së Kombit, rrugë kjo që lidh Shqipërinë me Kosovën. Ndërkohë, rreth 15 km larg vend taksimit, brenda në qytetin e Kukësit, situata sot duket e qetë. Në rrugë nuk ka njerëz të shumtë, kështu edhe përpara bashkisë dhe komisariatit të policisë, ku gjatë ditës së djeshme protestuan një numër i madh banorësh dhe familjarësh të 23 të arrestuarve gjatë natës së të shtunës si organizator dhe pjesëmarrës të lundshëm në protestën që çoi në përplasje me policinë. Burime nga Bashkia e Kukësit bën të ditur për Zërin e Amerikës se kryetari i bashkisë ka udhëtuar sot në drejtim të Tiranës, por pa bërë të ditura gjendjen e këtij udhëtimi. Një ditë më parë kryebashkiaku u shpreh për mediat se nuk do të bisedojë me qeverinë pa u liruar 23 të arrestuarit. Ndërkohë në mesditë, përfaqësues të shoqërisë civile u grupuan përpara gjykatës së Kukësit, ku lexuan një deklaratë drejtuar përfaqësisë diplomatike,
ku kërkohet mbështetje pasi sipas tyre kanë humbur besimin tek politika dhe politikanët për shkak të sjelljes së tyre arrogante dhe mungesës së respektimit të drejtave të njeriut. Ne tani ndjejmë veten më keq se në kohën e komunizmit kur lëvizja e lirë ishte ndaluar me ligj. Tani e kemi rrugën por s'kalojmë dot. Pamundësia ekonomike e familjeve të varfra, Kuksi është qarku më i varfër në Shqipëri, por kjo nuk është arsyeja e vetme. Ne nuk e meritojmë të për shkak se ne kemi pagu taksën e rrugës, kemi pagu rrugën kur është ndërtuar. Ndërsa Lavdrim Shehu thosë se me gjithë përpjekjet, shoqëria civile në Kukës nuk është marrë në konsiderat për të diskutuar rreth problematikave që krijon taksimi në rrugën e kombit. Që në fillimet kur u diskutu ky koncesion dhe këto tarifa, ne kemi qenë kundër kësaj dhe kemi tentuar në mënyrë të vazhdueshme të kontaktojmë me qeverinë dhe qeverisin. Nuk kemi marrë në konsiderat, as me shkresa zyrtare, as me ato protestat modeste, as me mbylljen e bizneseve, as me daljen në rrugë. Kundër tarifave të përcaktuara nga qeveria për kalimin në rrugën e kombit, është shprehur edhe biznesi kuksian. Kryetari i shoqatës Biznesi për Biznesin, Sokol Kolgjini, thosë se ky është një taksim i dyfish dhe si i tillë i padrejtë. Ka 2 vite që këta banorë protestojnë. E drejta e parë ty në është të ngjohen, që s'ka ndodhur. E drejtë e ty në legjitime është që mos taksohen 2 herë për të njëjtin shërbim, që në fakt po ofrohet e kundërta, ose po detyrohen që të bëjnë të kundërtën, me të cilin sysh duket nuk kanë dakord protestuesit. Është e drejtë e tyne që të lëvizin të lirë, edhe në raport me qendrën e shtetit tyne, pra me Tiranën, edhe në raport me shtëpinë e vet. Nuk pranoj që taksohen 2 fish, pra 2 herë, se kjo është më e rëndësishme, thelbësore, edhe kur vjen te shtëpia vet. Janë krejt dakord që të pagujmë 1 herë, po jo 2. Edhe për gazetarin vendor Sulejman Dida, mungesa e informacionit ka ndikuar në protestën e dhunshme. Zgjidhja e vetme për çështjen e taksës në rrugën e kombit është negocimi. Negocimi të cilin duhet ta pranojë qeveria dhe Kuksi, kryesisht shoqëria civile, por edhe Këshilli i Bashkisë e kanë kërkuar prej 2 vitesh. Dhe dua të them se në gjithë këtë ngjarje që precipitoi në dhunë ka mungesë informacioni. Edhe grupi i deputetëve kryesisht të opozitës që ka udhëtuar dje në Kukës nuk janë shumë mirë të informuar. Ndërkohë, kryetari i shoqatës Biznesi për Biznesin në Kukës ka dhe një apel për qeverinë. Janë disa skema që funksionojnë, po nuk është kjo koha duhun, as mënyra duhen me bë këtë gjë. E drejta flen në shtratin e vet. Zgjidhin drejt problemin edhe do të flenjë e qetë. Ndryshe nuk bën. Për Zërin e Amerikës nga rruga e kombit Pëllum Sulo. Ndërkohë 10 familjar të 23 të ndaluarve pas protestës së Kuksit vijuan sot protestën para drejtorisë së policisë në Tiranë duke kërkuar lirimin e tyre. Kjo është dita e dytë e tubimit të tyre në kryeqytet para mjediseve të policisë, ku mbahen të ndaluar familjarët e tyre në akuzat për shkatrim të pronave me zjarr dhe kundërshtim të policisë. Në tubim morën pjesë edhe veprimtarë të shoqërisë civile dhe të drejtave të njeriut, por 8 përfaqësues të tyre u proceduan sot penalisht nga policia për tubim të paligjshëm. Si në Tiranë, ashtu edhe në Kukës, këta protestues po kundërshtojnë çdo pjesëmarrje të politikanëve në tubime, ku kërkojnë lirimin e familjarëve. Bën protesta pati edhe minuta tensioni kur disa deputetë opozitës u përpoqën të hynin në drejtorinë e policisë për të takuar personat e ndaluar. Policia njoftoi se ka ndaluar 23 persona për shkatrim të pronës me zjarr dhe kundërshtim të policisë gjatë protestës në rrugën e kombit të shtunën në mesditë. Janë shpallur në kërkim edhe afro 15 persona të tjerë. Kryeministri Edi Rama tha në një konferencë shtypi se një grup vandalësh kryen veprime barbare, duke ndezur zjarre në stacionin e tarifimit gjatë protestës në rrugën e kombit. Kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës Lulzim Basha i kërkoi prokurorisë dhe policisë të lirojnë banorët e Kuksit, pasi sipas tij janë rrëmbyer pa urdhër arresti dhe në mënyra të paligjshme pas protestës në rrugën e kombit. Opozita pritet të zhvillojë një mbledhje të përbashkët të grupeve parlamentare për të diskutuar mbi gjendjen e krijuar në Kukës dhe për të organizuar protesta kundër taksave. Në Washington është krijuar paqartësi mbi të ardhmen e rolit të Amerikës në Siri, pasi presidenti Donald Trump vuri në dukje përparimin në luftën kundër Shtetit Islamik dhe parashikoi një tërheqje shumë të shpejtë të Shteteve të Bashkuara nga konflikti sirian.
Por një zëdhënës i Pentagonit tha se misioni i ushtrisë amerikane për të mposhtur shtetin islamik nuk ka ndryshuar. Një kapitull i ri ka filluar në Mosul të Irakut, një qytet i çliruar nga militantët e shtetit islamik që vazhdon të vuajë pasojat e konfliktit. Të gjithë ne jemi të gatshëm të fillojmë rimëkëmbjen e Irakut, sidomos të Mosulit. Në Siri, ndërkohë shteti islamik është për një faktor pothuajse i parandësishëm në luftën civile të vendit, ndërkohë që grupet rebele po pësojnë humbje në rajonin e Gutës lindore. Shpresoj që djemtë e mi që ndodhen në Guta të arrin të largohen nga qyteti në mënyrë që ne të jetojmë së bashku. Shpresoj që edhe të burgosurit do të arrin të largohen nga qyteti. Nga fushat e betejës në Irak deri tek ato në Siri dhe më gjerë, shteti islamik ka pësuar një humbje të madhe të territoreve dhe luftëtarëve, një gjë që theksoi presidenti Trump javën e kaluar. Ne u kemi shkaktuar humbje të rënda ISIS-it dhe do të tërhiqemi nga Siria shumë shpejt. Le të kujdesen për këtë vend njerëz të tjerë, tha presidenti Trump. Njoftimi befasoi shumë njerëz në Washington, përfshirë zyrtarët e Departamentit të Shtetit. Nuk e di, unë do t'u sugjeroja që t'i drejtoheni shtëpisë së bardhë. Lajmi i mirë është se Shteti Islamik ka humbur kontrollin, thot Seth Jones nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare. Ekspertët ndërkombëtar të sigurisë pajtohen se Shteti Islamik nuk është më forca luftarake që ishte dikur, por në Siri ende mbeten sfida që nuk mund të njërohen nga Shtetet e Bashkuara dhe aleatet e saj. Për aq kohë sa do të ketë qeveri të dobta, të paefektshme, në shumë raste të paligjshme, do të ketë mundësi që grupe të ndryshme të përdorin territoret e këtyre vendeve si strehim për të kryer sulme dhe për t'i përdorur ato si një platformë për realizimin e synimeve të tyre. Në Siri ne vlerësojmë se ende ka 30 deri në 50.000 xhihadistë që mund të hyjnë në Turqi, thot eksperti Seth Jones. Për momentin operacionet e Shteteve të Bashkuara po vazhdojnë. Një zëdhënës i Pentagonit tha se misioni i ushtrisë amerikane për të mposhtur shtetin islamik nuk ka ndryshuar. Një aksident i rënd me një prej makinave të vetëdrejtuara të firmës Uber mund të ketë krijuar pasiguri dhe dyshime për të ardhmen e makinave autonome, por prodhuesit e tyre këmbgulin se mjetet e vetëdrejtuara janë e ardhmja. Firmat e prodhimit të makinave demonstrojnë në panajirin ndërkombëtar të New Yorkut teknologjitë e reja që përbëjnë të ardhmen e industrisë së tyre. Ndër makinat që ranë në sy ishte edhe Lincoln Aviator, një makinë me 3 radhë sediljesh e cila mund të menaxhohet nëpërmjet telefonit. Mund të bëni të gjitha veprimet që sot bëhen nëpërmjet pultit. Nëse telefonit i bie bateria, për shembull, mund të hyni nëpërmjet një kodi personal. Aviatori është makina e parë e kompanisë Lincoln në variantin hibrid që shfrytëzon në mënyrë alternative rrymën elektrike dhe atë të motorit me djegje. Pas 10 ose 15 vjetësh do të ketë shumë pak makina me motor me djegje. 16 kompani të prodhimit të makinave janë bashkuar fushatës për të nxitur prodhimin e makinave elektrike. Më parë na kufizonin për masat e makinës, por tashmë mund të bëhet elektrike çfarë do lloj makine. Kompania Jaguar po guxon në modelin e saj vetëm elektrik të quajtur I-Pace. Mund të përshkojë deri në 240 milje dhe mund të rimbushet me shpejtësi për 40 minuta në gati 80% kapacitetit të baterive. Jaguar ka bashkuar forcat edhe me kompaninë e makinave të vetëdrejtuara Waymo. Këtë vit do t'i testojnë sistemet e tyre me makinën tonë I-Pace, e cila do t'jetë plotësisht autonome. Me gjithë aksidentin që ndodhi rishtazi, gjatë të cilit një makinë e vetëdrejtuar e kompanisë Uber vrau një këmbësore, makinat autonome nuk do të ndalin përpjekjet. Parashikojmë se deri në vitin 2040 do të shiten 33 milion makina autonome në vit, pra rreth 25% e të gjitha makinave. Madje mendohet se teknologjia do të zgjidhë shumë aspekte. Teknologjia e re do të trajtojë gati 94% të shkaqeve të të gjitha aksidenteve që shkaktohen nga sjellja njerëzore. Tu po ndahemi, mirupafshim. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us.
Through the combination of our training, our shared expertise, our in-field experience, we have become a much stronger team, rescue by rescue.